Jemi rikthyer në studio, do doja të shkoja 6 vite më parë, teksa në fjalimin e saj në TEDx Tirana, Dorota Thanasi u shfaq me një bluzë me mbishkrimin Buk, Krip e Zemër dhe me një moto në ushqimin shqiptar ne besojmë. Sepse po, në fakt gastronomia shqiptare është një oazë shijesh, një eksperiencë unike dhe nëse shfrytëzohet si duhet mund të kthehet edhe në një burim të ardhurash shumë të mira. Për këtë do të diskutojmë me Dhuratën e cila është menaxhere e zhvillimit të biznesit dhe eksperte e gastronomisë. Mirëseerdhët, kënaqësit ju kem në studio. Çfarë gjeta, mirëmëngjes. E nisa jo pa qëllim me fjalimin tuaj të TEDx Tirana 6 vite më parë, sepse në fakt duket se ai hashtag In Albanian Food We Trust i përmbledh të gjitha, i tregon të gjitha. Pse duhet besojmë në ushqimin shqiptar? Shumë faleminderit, në fakt ndihem emocionuar në këtë moment se duket që keni bërë shumë mirë punën dhe keni u lumtuar për punën time. 6 vite më përpara për mua ishte maturuar momenti për të dalë fuqishmas si Made in Albania, po puna ime edhe jo vetëm imja, po edhe shumë njerëzve, dhe puna nuk zë vend nëse nuk ka një mbështetje nga njerëzit edhe nga komunitetet dhe grupet e interesit. Ka nisur që 2011 kur unë jam kthyer në Shqipëri dhe kur në një farë mënyre ishin shumë të pak njerëzit që besonin te ushqimi shqiptar. Jo se nuk e donin ushqimin shqiptar, por aso kohë flitej më shumë për ushqimet e huaja, supermarketet ishin të mbushura dhe vazhdojnë të jenë të mbushura. Dhe ne edhe sot ende e kemi atë parajykimin. Po, patjetër, megjithatë ka ndryshuar për ushqimin shqiptar dhe tek besimi që mund të ketë një produkt i oni për të kthyer në një element i ekselencës së gatimit dhe i shijes mbi të gjitha, s'është puna vetëm te gatimi, se gatimi është teknika, është shija ajo që të mban, i mban pranë njerëzit dhe është karemi i tërheqjes sot për cilën e por flasim. Jam shumë e lumtur që e keni prekur këtë gjë, tashmë është, ka hyrë dhe është bërë moto, unë e shohë gjithandej e ndjej që te ushqimi shqiptar ne besojmë. Dhe kur besojmë te ushqimi shqiptar, besojmë te bujku shqiptar, besojmë te agropërpunuesi shqiptar, besojmë tek shefat shqiptar të cilët me produktet shqiptare, dhe besojmë te ajo ekonomia jonë që del nga dal në mënyrë rrethore, fillon edhe forcohet. Kështu që unë jam besim plot në këtë gjë, por jo duke punuar vetëm një pjesë e shoqërisë, sepse pastaj pjesa tjetër do ta vuaj, duke parë ikjen e bujqve, ikjen e blegtorëve, largimin nga fshati që po ndodh në një farë mënyre, por nëse punojmë së bashku, mund të arrijmë në një, si thuash, në një të mirë të përbashkët. Dhe kjo e mira e përbashkët na duhen për zhvillimin e ekonomisë shqiptare e për zhvillimin e këtij vendi patjetër. Cilat janë disa nga karakteristikat që e bëjnë unike gastronominë shqiptare, nëse ndalemi këtu më tej? Atëherë, unë do të thoja, e nis gjithmonë nga vendi, e nis gjithmonë nga vendi. Shqipëria ndodhet një vend të jashtëzakonshëm, një pozicion të jashtëzakonshëm gjeografik. Jemi të bekuar, realisht. Me një fjalë, kur thonë nuk bëhet Shqipëria, Shqipëria është e bërë, puna është bëhet njerëzit, sepse njerëzit janë ata që ndryshojnë vendin dhe ndryshojnë të ardhmen e tij. Shqipëria është, si që thatë, është e bekuar, është në një vënd me zetar, rethohet nga dete, male, liqene, lumenjë. Në fjallë, nuk ka vënd, në, po të shojmë në Evropën ju glindore, se zdota e quaja Balkan, jemi Evropë, jemi Evropian, nuk ka vënd që të ketë kaq shumë asete sa ka Shqipëria. Në një fjalë, unë e kuptoj ka dhe Malizi, ka dhe Kroacia, deri diku Slovenia, po si Shqipëria. Flasë edhe për klimën, se të jesh në vend, të lahesh në Kroaci nuk është njësoj si të lahesh në Shqipëri. Është shumë i ftohtë uji. Njerëzit tu lahen deri në 9 orë, janë larë një javë përpara, në Vlorë laheshin njerëzit në. Po ka ndodhur, ne ka ndodhur të shohim të gjithëve. Dhe vazhdojnë, shpeshherë lahen edhe në janar, unë vetë shpesh në Vlorë ka shumë njerëz, sidomos të huajt e frekuentojnë gjatë gjithë vitit bregdetin ton. Dhe duke qenë flas si pozicion gjeografik dhe i thyeshëm, pra për 3 kilometra ke malin, largohesh nga deti ke malin, kjo do të krijojë dhe mikroklimat e ndryshme,
efektojnë dhe ndikojnë në tokë, në biologjinë e saj, në botanikën e saj, kështu që jemi shumë të pasur përsa i përket biodiversitetit dhe biodiversiteti përcakton dhe produktet, të cilat ne i kemi unike. Duke patur këto produkte unike, rrjedhimisht kemi edhe traditën tonë dhe kulturën tonë kulinare, pra gastronominë tonë, e cila ka qënë ajo e lashta, disi e varfra, po edhe guzhina italiane, guzhina franceze, kanë lindur nga gjyshet, kanë lindur nga kuqina povera, thonë italianët, por dal nga dal pastaj, duke par teknika, duke umësuar, duke ecur për para shefat, njerëzit, jo vetëm shefat, sepse nuk, gastronomia nuk është zhvilluar nga shefat, gastronomia është zhvilluar në shpit e njerëzve, janë ato në natë, pabalarët, aty ka njësur gjithë shka. Kështu që po të shikosh sot edhe flufut blogger të ndryshëm, gatuaj në njerë, sa që shefat që ditën, sepse kanë mësuar, kanë parë, dal nga dal edhe shpikin edhe inventojnë që quat, edhe e kanë por gjithmonë me produkte vëndase. Dhe po të shikosh, po të largosh nga jo skema që dhe gjërat empirike, ti përcakton guzhinën tënde me produktet e tua, dhe këto shije të unike me zdetare që ne kemi, pra edhe të malit, edhe të fushës, edhe të kodës, bregdetit rënor, bregdetit guror që kemi shkëmbor, poshtë sjellin shumë produkte të cilat të huajt i kanë shumë dëshirë. I provojnë të marrin shijen e tyre. Të marrin shijen e tyre, prandaj gjithnjë më shumë turizmi, sot po zhvillohet pikë së pari nga bukuria që kemi në natyrore, por mbi të gjitha dhe nga kulinaria. Dhe nëse qëndrojmë sërish të kulinaria, duket se ka një pjesë të mirë të restoranteve shqiptare që kanë tentuar të ruajnë një stil europian kërë flasim për kuzhinën. Cili është qëndrimi juaj për këta? Unë qëndrimi ime shumë pozitiv, sigurisht në Shqipëri, Shqipëria po zhvillohet dhe nuk zhvillohet vetëm në përmjet traditës. Tradita është një eksperiment i bërë mirë dhe i qëndrushëm. Kjo është tradita. Pra, njerëzit eksperimentojnë, pëlqet nga një komunitet, pëlqet nga familje në radhë parë, pëlqet nga komuniteti kur shkëmbejnë, shqiptarët shkëmbenin një copë byrek, ku ne kam bërë me gjalp, ku ne kam bërë me vaj ullir, fillojnë dhe shija jep kënaqësi të përbashkët, pra komunitare, dhe pastaj zhvillohet. Kjo është tradita, mund të përmirësohet gjatë viteve. Unë jam shumë pozitive për restorantet të cilat duan të ruajnë shije ndërkombëtare, sepse kemi nevoj për të tilla, kemi nevoj për të ecur për parë, dhe kemi nevoj edhe t'jemi, si thuash, ndërkombëtar, për njerëzit që vinë këtu në Shqipëri, fillojnë, kanë ardhur dhe vinë gjithnjë më shumë, jo vetëm turist që kanë të bëjnë për të parë Shqipërinë, por vinë edhe për eventet ndryshme. Shqipëria gjithnjë më shumë po bëhet qendër në Ballkan për eventet ndryshme, samite, tjere tjere. Po kthehet në një qendër faktikisht, vërtet. Pa diskutim, pra ndaj edhe zhvillimi edhe i hoteleve që kërkon për të përballuar eventeve, jo vetëm politike, po edhe kulturore, edhe sportive. Ka një kërkesë të madhe për shumë arsye, sepse është vend shumë mirë i vendosur, shumë i arritshëm, si nga ana shtimi aeroporteve etj etj. Kështu që ky zhvillim e kërkon këtë lloj tregu që ju përmendët për sa i përket. Megjithatë, të huajt preferojnë më shumë kuzhinën shqiptare apo të huaj? Çfarë mua më pëlqen, që thash 11 vite para, jo 11 vite, gati 14 vite para, kur flisje për traditën, quaj herezi, në njerë kam arritur edhe të talem në kuptimin, jo të talem se sa të, në një farë mënyrë ti nuk e kupton, po me gjuhën e trupit, se njeri flet edhe me gjuhë trupit, të përçmojnë, që ne tradita ku kemi pasur ne kulturë, po që kanë ngrënë shqiptarët, nuk kanë ngrënë, Shkodrani kanë ngrënë produktet e veta, vlonjatit vetat, korçarit vetat, sigurisht me ndikime, kush ka bërë... Po kjo ka ndodhur në gjitha kulturat, nuk jemi në asë të parë dhe së fundit. Pas për shqiptarën, pa diskutim, kështu që po nuk deshe veten, nuk ka si të doj tjetri. Kështu që në qofë se ti vlerëson veten, në qofë se ti veten tënde e vënëloj, me i fjallë, put into the game, me i fjallë, që del, dhe je një farë mënyre
krenar për atë që gjën, jo më shumë se ç'duhet. Krenar për atë që ke. Pra, un jam bir fshatari, më pëlqen kjo kulturë dhe nuk e mohoj. Pra këtë lloj krenarie dua të them, për të mos mohuar veten dhe për ta nxjerr aty në pa dhe arritën ta shikojnë shqiptarët që sa shumë më pëlqye, sepse Shqipëria më përpara nuk është eksploruar nga shqiptarët. Shqiptarët nuk kanë lëvizur shumë. Eksplorojnë no gjeologët, dhe vejnë ka qenë gjeologë dhe për arsye punë, ose tua që vinin dhe ulumtonin Shqipërinë, që nga Lord Byroni, që nga Franz Nopca, etj. Dhe duke parë këtë pasurit jashtë zakonshme, të bukurive, të arkitekturës rurale dhe urbane që kemi patur ne, dhe të sgëqeve ose skutave që të nxjerrim në pak kulinarinë tonë, edhe të thjeshta, ato ushqimet e thjeshta, arritëm të krijojmë këtë dal nga dal të formojmë dhe të formizojmë dhe të ngrëmë këtë krenarinë tonë, pa kaluar në shovinizëm, pa ka qenë që ne jemi më të mirët në Ballkan, këto mua nuk pëlqejnë shumë. Megjithatë, në një këndvështrim të sinqertë tuaj, mendoni që kuzhina shqiptare me produktet shqiptare mund të konkurrojë kuzhina që tashmë renditen në lista si më të mirat në botë, si ajo Italisë apo e Francës, e Spanjës. Shiko, unë e them dhe vetë, ty mund të pëlqejnë personalisht një vend i caktuar, apo një kulturë populli e caktuar, po asnjëherë unë flasë për vetën time, nuk mund të krasoj popujt, sepse kushdo popull nuk ka ardhur rastësisht në këtë botën tonë, në këtë globin tonë, ka pasur një histori të caktuar, në qofë se është pushtuar, ka prodhuar histori të dhimshme dhe rrjedhimisht ka sjell edhe problematika apo të mirat e saj. E njëjta gjë edhe për kuzhinën. Ne jemi në vend mesdhetar dhe sigurisht Italia ka hyrë në këtë lloj skene shumë përpara, fal emigracionit, fal kulturës që kanë pasur italianët në do asaj kulture të jashtëzakonshme që i ka dhënë botës, etj. Unë mendoj që ne i rim botës aq sa bota na rinë. Në fjalë, ne kemi atë vendin tonë dhe nuk duat më rekose më fare nëse jemi më të mirë se francezët apo jemi më të qinë se francezët. Mua më intereson detyrat tona të shtëpisë. Ne të kënaqim bujtësin, mikun të mos humbin atë institucion të jashtëzakonshëm që kemi që është mikpritja, dhe mikpritja e mirë e sinqertë e shqiptarit. Kjo më pëlqen mua, të nxjerr në pa. Pastaj, këto konkurset e gjërat, unë adhuroj një zotëri që quhet Carlo Petrini, është kryusi i Slow Food International, dhe ai flet shumë për këta shefat e rinj, shpesher, jo për fajin e tyre, po për atë ngucin e madh, për të dalë të parët, për të nxjerrë gjërat çuditshme etj. Qetësoni, thotë ndonjëherë, dhe shikoni dhe shkoni se të gjithë ju që jeni këtu, kur veni në shtëpi nuk kanë ushqimet tuaj, apo doni ushqimin e mamit ose të gruas tuaj. Po të shikosh gjithë, sokol prej nga më thot gjithmonë, unë me zi prej staj atë ushqimin e mamit tim, të gjithë ta shef, sepse ti mund të largosh shefin nga familja, po familjen dhe shtëpin nga shefin nuk e largon dot. Kështu që sigurisht ato janë, po ne nuk shkojmë për ditë, ne në shtëpi duam të kthehemi dhe të ham ato ushqimin tonë të përditshëm, mjafton të jetë i mirë, dhe aty më shoj unë, dhe jo vetëm unë, po shumë të tjerë si mua që jemi në rjetëzim së bashku ushqimit dhe produkteve shqiptare, sepse është shia jo që ti e kërkon gjithmonë. Mund bësh një fërges tirane, shumë gurme, por ajo që ka nuk duhet i mungoj, është që kur të mbyllësh sytë, këtu ke një fërges të bërë nga nëndaja, këtu ke një fërges të bërë nga një shef shumë i mirë si Ylli Zguro, në fund, kur i mbyllë sytë, kur ta provosh, shijat mbetet e njëjta. Pra ajo duhet mbetet, jo forma. Forma është sigurisht për syrin, për kontekstin e restorantit në cilin ti po shkon. Por mendja gjithmonë të mbetet tek shija. Ajo duhet mbetet tek shija. Pra, si Ylli Zguro, si nëndaja, duhet pa tjetër të përdorin produktet autoktone, sepse aty është vërtetësia ushqimit, aty do ta kuptoj dhe i huaji, kur e shion, s'ka rëndësi ku vete, në restorantin gourmet apo në, të ketë të marrë shijen shqiptare, është e rëndësishme. Ajo shije të cilën ne kemi nisur ta formëzojmë në përmjet produkteve tona, në përmjet certifikimit të tyre, në përmjet krimit të njërjetit të agriturizmeve shqiptarë të cilat poriten shumë. Dhe po të reqin shumë. Doja që në përfundim të kësaj bisede, edhe se në fakt isha duke shijuar shumë dhe doja të vazhdoja edhe për më gjatë, po përshka këtë minutajit televizive kemi të pa mundur, një këshill për gjitha ta që duan të përfshien në një biznes se i përket gastronomisë. Cila do të ishin disa nga këshilla tuaja? Çfarë duhet të kenë parasysh
në hapat e parë? Unë përgjithsi nuk para jap këshilla, sepse mendoj që është për unë ndaj përvojën tim. Unë kam pas një restorant i cili kryekëput përveç sheqerit, disa erzave, piper, kujdun këto, dhe kafes, që nuk është shqiptare, po që e merim nga kompani e cila e piqte në Shqipëri, pra ishte e gjithë kompania Shqipëre, çdo gjë ka qenë le themi bibël e jona që të jetë çdo gjë shqiptare. Dhe mund t'i arrish me produkte shqiptare, sigurisht të cilat gjithnjë më shumë po fillojnë të kenë standardin e dur, sepse vuajnë shpesher shefat edhe nga standardi, standardi qëndrueshmërisë, sigurinë ushqimore, unë i siguroj që sot, dikush që do të hapë një restorant, apo edhe një biznes të vogël për të shitur produktet ndryshme, ka shumë kompani, bizneset vogla, ndërmarjet vogla, agropërpunist të vegjel që bëjnë produkte ekselente. Mjafton të futet në këtë rrjedhim, i cili ekziston në platformat ndryshme, për të hapur dhe për të gjetur produkt shqiptar të cilin nuk do i mungoj gjatë gjithë vitit, i cili gjithnjë më shumë prodhon pak dëmtim dhe gjurmë në ambient, sepse shumë e rëndësishme. Dhe kjo është një luftë e të tashmes. Duket diçka e habitshme, por ne duhet ta pranojmë dhe duhet të gjithë përfshihemi për të ndihmuar sa më pak ndotjen ambientale të vendit tonë, e cila ndikon ato produkte, sepse është rrjet komplet, është cikël, doja të thosha. Kështu që e rëndësishme është që të paktën minimumi 50% deri në 60% të produkte, mos nuk po them më shumë, ti ketë shqiptare, të lidhet me fermat e vogla që janë tashmë rreth territoreve të jo vetëm të kryeqytetit, po edhe shumë qytete tjera e ofrojnë këtë gjë, dhe mbi të gjitha të përdori produktet stinore. Gjithnjë më shumë produktet stinore, sepse ndikojnë kryekëput në shëndetin ton, në të mirën ton dhe të ardhmes bujqve tan. Edhe kjo është një temë interesante që kanë përshtypjen do përbënte shumë interes për publikun, sepse ne ndodh që të kemi në tryezat tona edhe produkte që nuk janë të sinës, megjithatë kjo kërkon. Në këtë televizion kam qenë dhe kam folur për këtë, kur të doni flasim, sidomos për produktet e stinës, të cilat ofrojnë nga shportat tona, çdo stinë, Shqipëria këtë ka pasurin më të madhe. Zënja Tanasi, unë ju falenderoj që ndat eksperiencën tuaj edhe mbi të gjitha disa këshilla, shumë këshilla ju e përmendët që nuk jeni, ndarje eksperiencë. Një këndvështrim shumë pozitiv sa i përket produkteve shqiptare që mbase është një mundësi e mirë për të na e vënë duke vlerën reale që një produkt shqiptar ka. Faleminderit. Ishte kënaqësi.